Federata është një përbërje e mjekëve të cilët janë me përardhje nga 21 vende të ndryshme të Evropës. Përfaqësuesit tanë nga 21 vende evropiane kanë suportuar ardhjen e të mira vaksinave drejt vendeve shqiptarëse. E kemi filluar me presidentën e Komisionit Evropian zonjën von der Leyen, ku kemi përfshirë në fillim të vitit lobim dhe ndjetur shkëmbime të vazhdueshme për marrjen e vaksinave dhe ka rezultuar me sukses sensibilizimit dhe lobimi për marrjen e kemi arritur edhe të nisim iniciativën Call for Help for Albanian Countries. Kjo thirrje nuk ka vajtur në veç të shurdhët, kështu që edhe kemi arritur në këtë moment duke organizuar këtë takim për vaksinat në Norvegji, sepse dim që nga data 12 maj, Norvegjia është shprehur e gatshme të japi deri në 1.3 milion doza për vendin me të ardhurat, të paktën edhe në atë moment ne jemi aktivizuar si federatë. Siç e dim, kontrata e Covaxit është ajo që duhet të siguroj për vendin me të ardhurat të ulta, kështu që tek Covaxit duhet të bëjmë edhe një lobim akoma më të fortë, sepse kjo është rruga e vetme zyrtare dhe më e sigurt që të arrijmë imunitetin në popullatën shqiptare. Ne mund të marrim rolin, siç e kemi bërë pjesërisht deri tani, të një akseleratori, pra për një përshpituesi të mjeteve për të marrë vaksinën COVID. Qoftë se ne si vende shqiptarëse mundim që të bëhemi pjesë e kësaj të platforme, patjetër që përfitojmë edhe vetë ne si vend nga vaksinat. Që dim ka dalë dhe medikamentet e para për trajtimin e COVID-it dhe duhet që në fillim të jemi aplikues të programeve studimore sidomos, të cilët pastaj do na siguronin edhe drejt për drejt medikamentet dhe së fundi duhet të rrisim kontaktet me vendet që janë miq ndaj vendeve shqiptare, të mbështesim ata në format e mundshme në mënyrë të tillë që të marrin dhe prej tyre suport. Kjo është një vullnet, kjo është iniciativë jo fitimtruese, jo fitimtruese ekonomike, nuk kemi as kjo është vetëm mi ndihmu shteteve tonë. Duam se populli shqiptar në dolin prej pandemisë sa më shpejt nga ana e donacionit e vaksinave është shkruaj një letër ku unë jam autori i letrës në bashkëpunim me zonjën Avrorën, presidentën e AMFAS, edhe është dërguar tek State Secretary i Ministrit të Mjekësisë në Norvegji, Bernd Høie, edhe është i dërguar letra edhe të Ministri i Punëve të Jashtme, Dagin Ulstein. Unë do të mundona me çka kam për të mirën e shteteve shqiptare, por me mund mu arrit të nacioni prej Norvegjisë, po edhe prej tjerë shteteve ku muna me ndihmë pozitivisht. Unë t'ju konfirmoj që nga muaj i shkurt, në momentet e para kur Norvegjia është deklaruar se pas verës do të mendoj apo të shqyrtoj durimin e vaksinave, ne kemi qenë në kontakt të rregullt me të drejtë për drejt me institucionet kryesore të shtetit. Ne si ambasadë, Ministria e Shëndetësisë së Kosovës, Qeveria e Kosovës, është duke bërë të gjitha përpjekjet e mundshme që të vijnë deri tek donacionet eventuale. Unë e di që Qeveria e Norvegjisë ka marrë vendim që ta ndërpres përdorimin e vaksinave AstraZeneca dhe ta largojnë nga programi vaksinimit. Ka marrë vendim që ta pezulloj vaksinën Johnson & Johnson, por jo ta largon nga përdorimi, ato do të mesin në depot aktuale shtetërore për përdorim eventual emergjent për kohat, si që fujnë këta ndoshta më të shtira në qëse vjen situata, por lojmi i mirë është që vaksinat Covax, të cilët vaksinat AstraZeneca që kanë pasur të jenë për tregun Norvegjes, është vendosur të dhurohen. Ne kemi filluar me vaksinimin dikun nga fundi muajit mars, me dozat e para që kemi pranuar nga Alianca Covax, prej 24.000 dozave, të cilat pastaj janë pasuar edhe me 38.400 doza që kemi pranuar rreth 2 javë më parë. Njëkohësisht kemi pranuar edhe rreth 15.000 doza deri tani nga mekanizmi i Bashkimit Evropian për shtetet e Ballkanit Perëndimor dhe deri më tani janë vaksinuar dikun gati 60.000 qytetarë të Republikës së Kosovës. Duke respektuar planin nacional të vaksinimit, fillimisht kemi filluar me vaksinimin e personelit shëndetësor dhe me personat në moshën mbi 80 vjeçare dhe tani jemi në fazën e vaksinimit të qytetarëve të moshës 65+. Për të arritur imunizimin e popullatës, ne duhet të sigurojmë të paktën 2 milion vaksinë. Ne kemi pasur edhe një takim virtual me ministrin e shëndetësisë Norvegjisë
ku kemi diskutuar rreth çështjeve të ndryshme me fokus natyrisht vaksinimin, jo vetëm në këtë situatë të vështirë pandemie, natyrisht por edhe në shumë çështje tjera në sektorin e shëndetësisë, ku ndihma juaj është më së e nevojshme. Në Shqipëri tash u dihet nga të gjithë që sigurimi i vaksinës është sfida që e kanë të gjitha sistemet shëndetësore kudo në botë. Dhe vaksinimi dhe kemi pasë të qeveria shqiptare ka pasur në përmendje qysh kur akoma vaksina nuk kishte filluar të vinte, duke u përpjesë me njëherë e mekanizmë COVAX dhe duke paguar ato të gjithë, duke paguar të gjithë sasin që nevojite për të qënë pjesë e dritare së parë, por ne nuk kemi ndalë për të në kanë qënë përpjekët e ti të filloj procesi vaksinimi në Shqipëri në janar të këti viti, vetëm 5 ditë basi kishtë filluar Hollandë, naturisht me ritme të vogla, por në saj të marveshjeve të mëtejshme pasaj. 3% drejti me kompanin Pfizer dhe me përpjekjeve me kompanit të tjera, është bërë mundur që me datë 28 mars të filloj vaksinimi masiv në Shqipëri dhe sot që po flasim, në Shqipëri janë mbi 700.000 persona të vaksinuar. Në Shqipëri përdoren për momentin 4 lloje vaksinash, përdoret Pfizer, përdoret AstraZeneca, përdoret CoronaVac, Sinovac, ose CoronaVac, pra që është Sinovac kineze, edhe vaksina Sputnik. Dua ta theksoj dhe dua të falenderoj jashtëzakonisht shumë përfaqësuesin e shoqatës mjekëve. Rasti i Federatës së Mjekëve është një shembull ekselent për të treguar se si nga dita në ditë diaspora shqiptare kudo në botë pavanson, është për të theksuar fakti dhe besoj që është pritshmëria e gjithëve që mënyra më mirë e organizimit të diasporës kudo në botë është përmes rrjeteve profesionistëve. Fakti i rëndësishëm i regjistrimit të federatës, pranë Komunitetit Evropian, për aktivitetet të ndryshme, për iniciativa dhe për projekte të tilla është gjë më e rëndësishme. Andaj më tjenë shumë ideja, kemi qenë në kontakt me shumë prej jush. Për fatin e mirë, vaksinimi ishte hapi i parë gjithashtu se besonte që nimet janarë do të fillonte në Shqipëri, duke filluar nga 900 vaksinat e para, dhe në këtë moment që jemi 712.000 vaksina, nga janari deri në këtë moment që po flasim. Në i objektivi i arritjes 5.000 vaksina brënda maj, u realizoj që është fillim të muaj, me ndërë që brënda që e shohet me 1 milion vaksina. U them që me këto shifra jemi në indikator shumë të mirë dhe besoj që nuk do të ketë probleme gjatë verës. Dhe shtë pas i takon qështës të furnizimit me vaksina dhe kam shtruar me gjithë të takim formal e jo formal me drejtuesit e vendeve me pritë të këtune Batë Mjëtëmberg, por edhe me depotet dhe evrepotet nga Batë Mjëtëmberg si shqetësim që të bartët edhe në Bruxelles. Furnizimin me vaksina i nënshtruat procedura të cilat shteti i njëri është duhet falenderojnë nga zemra mjekës shqiptarë në Gjermani që si këtu gjendën pranë qytetarëve tonë në vendin i Mjekësisë dhe institucioneve të shtetit tonë. Ema për momentin ka njohë 4 vaksina të cilat janë të aprovuara për përdorim për të përkandaluar COVID-19, ndërkohë që 4 të tjera janë atë që qënë rolling review. Kjo nuk do të thotë pra se këto të 4 ta janë hyrë në rrugën e procesit për një certifikim, por rolling review do të thotë që këto kompani të cilat kanë hedhë vaksinet të në rolling review kanë rezultate nga studimet e tyre laboratorike apo klinike të cilat janë promising dhe prandaj dhe EMA ka vendosur pra që do shikoj dosin e tyre. Në momentin përsa i përket Shqipëris përdoj nga këto vaksinat të cilat janë atë që në listën e rolling review nga EMA është Sputnik V, cila ka dy komponent, komponentin e parë dhe komponentin e dytë dhe vaksina kineze. Në këtë situatë një çik absurde dhe burokratike në të cilën gjendemi të gjithë përballë shumë pasigurive dhe të rejeve, mendoj që nuk do dëmtonte sikur të shtohej një rreshtje, me sa kuptoj unë, jo, certifikata e vaksinimit është ende në draft form. Kjo do të ndihmonte shumë shqiptarët që do udhtonin në të gjitha vendet e EU-s dhe doana shkalonte në një farë mënyrë edhe problemi me Sinovacun, se në fund të ditës ajo që vlen është prezenca e antitrupave. Ne ju kemi drejtu kontakteve tona në Norvegji në fillim, duke u bazuar në infrastrukturën e dobët që e ka Republika e Kosovës, një shtet i ri, një shtet i dal, jo shumë kohë pas luftës,
dhe në çdo biseda që I kemi në këto kohë pandemie më tepër vizuele, përveç temës që e shqyrtojnë, temës ditore ku hyn integrimi dhe tema tjera, ne gjithmonë e vëmë në fokus lidhjen më të fuqishme të shtetit norvegjez me vendet e origjine siç është Republika e Kosovës dhe Republika e Shqipërisë. Ne mund të quajmë si katalizator për sa I përket kësaj iniciative që jemi duke marrë si shoqat dhe në nga ana profesionale si mjek antar të federatës për të luftuar dhe për të dhënë kontributin tonë për sa I përket ndihmës që mund të kenë shtetet evropiane në donacionet e vaksinave. Ju përgëzojmë së pari të gjithëve, mjek, jo mjek, njerëz të qeverisë dhe tjerë e tjerë që mundohen të bëjnë luftë me këtë pandemi në mënyrë që të shpojmë sa më shpejt. Unë nuk kemi vaksinat të kualitetit superior, natyrisht që është mirë kemi vaksina edhe të kualitetit inferior, pa kur gjë është më keqë. Mirë po, qëllimi jonë është vetë përpiqemi që të sigurojmë vaksinat më të mira. Ju falenderojmë nga zemra, nga shpirti gjithë ne njerëzimi, për gjithë çka keni bërë dhe bëni për gjithë neve gjatë kohës pandemisë. Falenderoj shumë Federatën Evropiane të Mjekëve Shqiptarë, Aurorën me cilën bashkëpunoj shumë, Gazmen Berisha Norvegji dhe gjithë tjerët. I kam disa propozime konkrete. E para kishte qenë për shembull shumë mirë që ceku edhe ministri Vitia i Republikës Kosovës, edhe shumë mirë në mënyrë praktike edhe ambasadori i Kosovës zoti Emra, por e tha edhe sekretari I ambasadës së Shqipërisë në Gjermani, është që numër 1 të identifikohen gjithë iniciativat, edhe personalitetet nga diaspora, shumë mirë nga ju nga bota mjekësisë, por edhe nga ne që nuk jemi nga bota mjekësisë, që kemi ndikim në vendimmarrje, por arsye se gjithë e dinë se luftimi pandemisë dhe sigurimi vaksinave nuk bëhet vetëm nga personeli mjekësor, shëndetësor, por bëhet edhe nga aspekti politik. I kam kërkuar Singapurit, si shtet jashtë që ka mundësinë e veprimit më të lehtë, edhe ka qasjen vaksina. I kam kërkuar Kanadas dhe Suedis për arsye se një ministresën e shëndetësisë, dy nga këto shtete më kanë kthyer përgjigje inkurajuese.